Përfundimi I programit të modernizimit forcave të armatosura me 4 helikopterët Cougar të versionit SAR dhe transport trupash, të cilët operojnë me të njëjtat standarde si Nështritë e Aleancës, si dhe me përgatitjen e pilotëve dhe teknikëve pranë kompanive me prestigj në fushën e fluturimit, do të bëjnë që forcat tona ajrore të jenë një vlerë shtuar, jo vetëm në garantimin dhe rritjen e sigurisë dhe cilësisë së shërbimeve ajrore brenda vendit, por në të njëjtën kohë të ketë mundësi të kryejnë operacione të përbashkëta në bashkëpunim me komandot e NATO-s. Për të dhënë zgjidhje situatave të ndryshme. Ka qenë kjo fjala e Ministres së Mbrojtjes, Mimi Kodheli, gjatë përfundimit të këtij projekti në forcat tona të armatosura dhe kryesisht në forcat tona ajrore. Përveç për kujdesjes për pajisjen me helikopter nga më modernat dhe më të sigurtët, Ministria e Mbrojtjes, Shtabi Përgjithshëm dhe forcat ajrore janë përkujdesur për trajnimin sipas standardeve më bashkohore të NATO-s për personelin që do të operojë. Tashmë fal këtyre pajisjeve, forcat tona ajrore mund të përballen me operacione të rrezikshme, por nga ana tjetër, të jenë një pjesë e rëndësishme edhe aleancës së Atlantikut të Veriut, NATO.